Në dasëm jemi pies organizative e dasëms, pra orkestra, restoranti e tjere tjere janë komponentet. Duhet shkosh 2 orë për para. Montosh instrumentat që do thot, do shkosh në orën 6 e gjysë. Zakonisht ftesat gjithmonë në shqiptar i bëjmë në orën 8 darkës. Po, po, mbledhim. Po për fillim fillojmë jetë. Po, dihet. Hajde se folim. Kështu që për të shkuar në 6 duhet bësh gati në 5. Organizohesh, je në 6 aty. Do presësh deri kur filloj. Kur fillon, prit kur të mbaroj, domethënë përfundimisht çdo dasëm darke në orën 6 mëngjesit, 5 e gjys mund të jesh duke shkuar për shtëpi. Ma herë. Si dëmbëtor? Për ne po. Për dasmorat jo? Në 6 mbaron dasma? 5 e gjys, 5, 4 e gjys. Po po se për dasmorën e fundit që ti e mbaron dhe sa të mbini juve po dhe glat, sa ta pini dhe juve një kafe pastaj. Un thash, këto futen komplet te orari, pastaj përgatitja gjërat sa do mbledhësh veglat. Jo, se të dasma shikon të pospe dasmorën e fundit, ose atë dasmorën e fundit që i ka hequr taka dhe kërcen atë valen me shpitut, ose është aty nuk mbyllë e dasma. Ka dhe ma keshë. Më keshë në atë gosë. Ka që s'ka nevojnë për cuj fare, i ke gjithë aty nuk levizin, o ti thu, që kanë të? Presin fugonat mjes. Jo, me. Ka dhe këshu, zë. Shatë të ti. Edhe këte se kishë të gjua, këte se kishë të gjua.